Një çështje shumë e rëndësi, nëse një njeri e sheh dikun të hongër dhe të pi, edhe e ti e din që ajo është agjërueshëm, a me ja kujtu edhe me ja tërheq vrejtjen, me thonë mos ha, mos pi, apo me lënë me hongër dhe me pi? Realisht janë dy mendime dietarë në këtë mesele. Disa prej tyre thojnë se le mos e ngoc, le të hanë dhe të pinë, nga se në qëtë hadithin që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush është agjërueshëm e harron e hanë e pinë, Allahu e ka ushqyer dhe e ka pi, i ka dhënë me pi, faktikisht thot ti po si me dal kundër vullnetit të Zotit. Allahu po don atë person me dhënë me hongër me pi, e ti po do më anal. Edhe argumentojnë me një fjalë të Abdullah ibn Omerit se një herë i ka lyp një shërptori me i dhënë ujë, e aja ka kujtuar, i ka thonë se i agjërueshëm, e ka thonë po më nal diçka që Zoti po të më dhon, që faktikisht kuptohet për kësaj fjales Abdullah ibn Omerit që nuk është dasht të më nal hiç, se nëse ne kom bë për harresës, ka qenë mirësi prej Allahut që ka dasht më freskuar me ushqim edhe me pirje. Kjo është mendimi i parë. Mirë, po edhe këta thojnë nëse e shënin njerin publik që to e bë. Edhe këta thojnë thotë duhet me reagu. Për shkak se një ka mundësie atë personin që to e bë publikisht. Ai se to e bë pse po do me e prish agjërimin. Mirë, po pe harresës të hongër të pi. Mirë, po tjerët kanë mundësi me pas para gjykime me thonë qëra kjo s'po agjërojka, e me nisë me akuzue personin pa bazë, jo pse to e prish me qëllim ai nga harresa. Thojnë këtë rast që se e shem publik, thot, edhe pse këta e kanë mendimin mos me i nal, thojnë ti në këtë rast duhet me nal për shkak se ka mundësi me akuzu, apo edhe duhet me reagua njeriu që mos me kon ky shembull edhe për të tjerët, se ky realisht është të e bë për harresës. Mirë, po nëse kërkush nuk ja u tërheq vrejtjen, ata tjerë dalin edhe e hajnë edhe e pinë edhe prishin agjërimin, jo nga harresa, po me qëllim. Ky është mendim, ndërsa mendimi i dytë është se nëse njeriu e shet dikon të hongër dhe të pi, edhe din që ato e bë për harresës, duhet me ja tërheq vrejtjen, nga se hyn atë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, kush e sheh një të keqe le të largon atë me dorë, nëse s'mundet me gjuhën e tij, nëse s'mundet me zemrën e tij. Faktikisht është një formë e përmirësimit një gabimi që bëhet. Këtë rast ai personi që është hongër të pije gabimisht dhe nga harresa duhet të ju tërheqet vrejtjes. Edhe thojnë se realisht nëse besimtari nuk e këshillon njërin tjetrin, atëherë ku po jetë ajo që besimtarët janë si një ndërtesë që njëri tjetrin e plotësojnë. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan, dhe bashkëpunoni në të mirë dhe devotshmëri, e mos bashkëpunoni në mëkate në armiqësi. E thojnë sikur është kjo punë se një njeri për shkak që pije të e pa të u falë, ama su kthy drejtim kiblës, a me thonë tash të vazhdo atina ashtë ta? Thojnë dietarët jo, edhe nëse në namaz është, ose i thu me gojë, ktheu majtas, djathtas, ose ktheu 180 shkallë në tjetër, ose e kelp me dorë dhe i kallëzon që ka është kibla, se duhet me reagu. Ose në rastin konkret të je në xhami, edhe po vjen një njeri po fal nga teje, edhe ka nisë me fal farzën e drekës, edhe vend se mi fal 4 rekate, po i fal 5, ai pe harresës po i bën. Ata shti me hesh, mos me thon mos u fala, domon thon me mos me kallëzu që i fale 5 rekate. E pra thojnë dietarën këtë rast duhet me reagu dhe i përgjigjen hadithit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që ka thonë Allah e ka ushqyer dhe ka pi. Është hadith që ka dashur me tregue se s'ka njeri që agjeron për Zotin, edhe i ndodh që rastësisht edhe gabimisht edhe nga harresa me pi ujë, vetëm se kur t'i kujtohet kumuni i keq, edhe ku me koni lëndum shpirtërisht që ka bona. E për me e zbut këtë lëndimin shpirtëror të këtij agjëruesit i cili ka hongër nga harresa ose ka pi nga harresa, pejgamberi sa më thotë mos ki dert se ti se ke bo me qëllim, Allah e ka dash me të ushqim edhe me dhomë me pije.
jo se ka dasht me aprovue që ai ka bo mirë, ose duhet vazhdoj ashtot, mi për ka dasht që mja zbut lëndime dhe mi thonë që nuk i kur mëkati për këtë punë, nga se nuk ka obligu Allahu Azza wa Jall më tepër se që duhet.